E për të kuptuar se cila është gjendja në spitalet, kryesisht në qendrën klinike universitare, kam në lidhje direkte infektologun Hamdi Ramadani. Përshëndetje, doktor. Përshëndetje të nderuar emision televiziv. Zotë doktor, po më intereson me ditë paka shumë rreth gjendjes së spitaleve. Sot patëm 32 të vdekur, mirë po cila është gjendja e pacientve të cilët po mjekohen brenda qendrës klinike universitare, si në infektiv, po ashtu edhe në klinikat tjera. Faleminderit në pyetjen tuaj, nuk mund të flasim në bazë të dhënave të cilat janë të parashitura nga Ministria e Shëndetësisë, gjithsesi Instituti Kombëtar, i cili ka parashit, mendoj, të dhënat e rasteve me infeksion në nivel të vendit, dhe për fat të keq, atë që e përmendit edhe më parë, numrin e rasteve të cilat kanë përfunduar me viktimë ose me vdekshmëri, që numri ishte për fat të keq shumë i rënd i madh, 32 raste. Por numrin eksakt dhe pacientët të cilët janë të shtrirë në qendrën klinike universitare, unë nuk do të mund të ju flas, pasi që nuk kam të dhëna dhe për momentin unë nuk operoj në atë qendër momentalisht. Por ajo që është e rëndësishme për emisionin tuaj, për dëgjuesit tuaj, për mendoj vendin, për qytetarët, është se e vërtet është se numri i infektiveve po rritet në mesin e personave të cilët janë të pavaksinuar. Dikon është e vërtetuar me se 17 herë më shumë janë të hospitalizuar personat e pavaksinuar për shkak të COVID-19, sësa personat të cilë kanë borë imunitet, dhe se tretë e që është shumë e rëndësishme për emisionin tuaj, për dëgjuesit tuaj, është se në ato rajone, ku masat kunder pandemis janë të lehtësuara, në ato situata, mendoj, infekcionet janë në rritje të vazhdueshme dhe për fat të keq edhe vdekshmëria ose edhe fataliteti është po ashtu shoqërues. Këto janë, mendoj, ato të dhëna të cilat i jep edhe OBSH-ja edhe të cilat po parashiten për fat të keq edhe në vendin tonë. Juve e dini që dikon deri më sot në më shumë se 193 shtete kanë paraqit atë që u quajnë të maheret virusin alfa, kurse tash neve po ballafaqohemi me virusin delta COVID-19, i cili ka përfshirë dikon 170 vendet e botës. Dhe është vërtetuar si në Evropë, si në SBA, edhe në vendin tonë, se ky virus delta COVID-19 është virus shumë agresiv, shumë i ashpër dhe shumë i rrezikshëm për shëndetin dhe jetën e qytetarëve, për atë person, për ata qytetarë që nuk kanë bërë vaksinimin dhe imunizimin në masë, me normalisht vaksinimin komplet. Sepse aty ku vaksinimi dhe imunizimi i qytetarëve ishte në nivelin e kënaqshëm, mundësia e infeksioneve ishte shumë e vogël ose minimale. Juve e dini, vendi ynë deri më sot. Po doktor, po më intereson pak a shumë e ditë, sot për shembull në mesin të vdekurve ishte një person i cili përkiste moshës 20-29 vjeçare. Po ashtu numri grave është më i lartë i infektuar në këtë versionin e ri, se sa në atë të vjetrin ku thuhej se sidomos që gratë shtatë zëna, ndoshta janë më shumë imune ndaj këti virusit COVID-19. Ndryshe po delta jetë delta, ku po prek edhe foshnjet, ku si pas raportimeve në reportin e pediatrisë, shumë foshnje janë të infektuar.